A kene nai hat na FTS kështu të në përdos më më shkuar diçka. Gjysar, pak të për një pjesë, zonë kisha pas shef, pse jo Juve për shembull ose jo, jo, kjo në rregull, nuk do të thon dasmat jon. Ne si më thon, ajo me traditën. Okej, në rregull është edhe kjo pjesa popullore një anë ur, po lodhëm bre. Disa rekorde interesante. Po. Në kohën e fundit. Muj me thonë këto dy vitet e fundit, është interesant se naftojnë, s'kom prezentu po në një 2-3 darës ma po, vjetor t'ja. Dhe në, dikun ka ora një më të gjithë 12 që edhe veli apo deri një ato kong të leta. Dhe me thonë, nërgut po i lypin tash muziken e let që t'kthejet në skejnë, sidomos kur t'jet tortja e këto. Dhe me thonë, aty edhe po pushon veshi, prej asoj rrëpullime këtë përgjithshme. Edhe do me thonë, edhe ta them të drejten, po kryuat një par atmosfere krejtësisht jetët. Kur të pishet dyqysh të lujt me nëj sentish, kështu të nëj rock balot, këndojmë, të nëj këngte vjetra, qytetare, këtë një fizionomi tjetër. Do me thonë, kum pas rastet që një 2-3 dorësma, si bjerë, kështu të, po kuptuat e ne nuk kemi preferenca, kështu të shukur qysh kanë këta muzikës popullore, ku ta dione, por ka fillu edhe kjo. Ka fillu edhe kjo që na thirrnin të kemi ftesave në mënyrë. Për një pjesë, një orë ose... Mjafton, qashtu 30-40 minuta, ma tepër, si apin horizont pak.